Ju përshëndesim miqtë Shkëndija Channel. Ka filluar në fakt një ndeshje për të fituar nga kuqezin tan përballë Voskës xhyra e 23 Krasniqi. Dogodas, jo, provoj asist. Marušić. Sor këtë top, do këtë goditje, super, Klisman Cake, i shkëlqyeshëm në intervenim. Vane Krstevski. Bukur asisti të shohim atje, nuk arrin. Krasniqi, godet dhe devijohet, e para arrivon nga këndi për tanët. Pak me fat, por kemi vritur në mundësi për shënuar. Kemi në zonë, ka larguar Zahov. Tjetër arrivon nga këndi, Nikolić. Koçoski. Top në zonë për Marušić. Godet dhe të shohim kjo mundësi. Super, Taleski. Asis para portës, largëgon Ilieski, nuk arrin aty dhe Vane Krstevski, mundësi për të hyrë, lëvizja e bukur e tij, harkimi në zonë, Çinari nuk i bie si duhet mbi portë. Ronaldo Webster. Harkim në zonë, largon aty Ilieski, të shohim nëse ka dalë ky top, e largon Dinozauf në rivonjet e tretë nga këndi. Të shohim njërë këtë harkim të Krasniqit. Webster. Vane Krstevski. Harkimi në zonë, e ka në duar Zahov. Krasniqi. Webster. Vane Krstevski. Ky top për Dino Zahovin në ndeshjes. Çinari, bukur asisti, Agan Spahić. Medi. Krasniqi. Abe, lënë në krah. Krstevski. Krstevski. Nuk ka penalti, thot Pile Shkop. Duel aty me numër 23, Antoni Ilievski. Bashkim Velia. Çinarin, mundësi për goditje. Do godas, jashtë, kjo e majtë e Çinarit. Velia. Mundësi për arkim. E bën aty, largon, 4 të arrivonjë nga këndi për tanët. Arkim. Top me kokë, ka penalti. Jo sot arbitri. Minuta 42. Ka qenë shumë pranë. Vlerëson që nuk ishte lojë me dorë. Krstevski. Harkon drejt Agan Spahićit. Godet me kokë jashtë. Almir Agan Spahić. Çinari. Sa ky top ka pozicion jashtë lojën. Sakt për Velien. Harkon në zonë, largojnë aty dy lojtarë, rivënjë nga këndi. Lojtar i rritur tek Rënova, Fatjon Jusufi. Këtu përfundon pjesa e parë, Shkëndija Voska 0-0. Shkëm në pauzën e zakonshme për të rikthyer në pjesën e dytë. Çaka, e bukur lëvizja e tij. Agan Spahić. Pozicioni ka qenë jashtë loje. Shtyr Çinari prapa. Stjepovic, ky top, cake, ka shpëtuar aty Taleski. Dogodas, jo, fint e ti, Velia, e majtë e ti dhe jashtë. Duar dorkitet për bashkim Velien. Finale. Tani Veps. Shala, mundësi për të. Shala, futot brënda edhe më tej. Kjo goditje në duart e Zahovit. Shumë qëndrore. Bashkim Velia. Harkimi në zonë, direkt në duart e Dino Zahovit. Shumë litar. Webster i sakt i harkim. Zahov në duar. Ka vizur të pak të një plëmë për para. Mund të lutë, Totre, Kaskem, Çinari në murin e gjallë. Webster, godet, jashtë. Spahić, apet lëja në kra. Velia, për toke. Ky mbetur në sumë, fiton Ademi, ka pritur Zahov. 77 minutë. Qa bënë tani? Cake, i shkëlqyeshëm. Godet, e blokuar, është topi për Totren. Ka faul, penalti. Zahov shkarton penalti për Totren. Vazhdojnë, jepet shenjë. Çinari, nise Çinari, godet në duart e Zahovit. Ka pritur të top për Çinari. Gabuar këtë top dhe mundësi kundër sulmi Aleksa Marušić. Del për para Marušić dhe do të shohim këtë mundësi. Godet dhe ka huqur portën.
Shala. Këto për Florin Tramadanin. O, sa keq ka goditur. Shala. Përkim në zonë, del Zahov. Në duar. Ilievski. Fundon këtu gjithë shka. Kile Shkov, mbyll ndeshin. Shkëndia Voska 0-0. Ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë në pafshim.